e kam 11 muaj që protestoj. Më shambin banesën, si mua, janë ata nastir, janë paskuqan, leprat të 5 maj, kemi parë në lizën, e të roqën zvarë, do ketë në liza tjera këtu. Da ju një bëjthirje të gjitha prakës, paskuqanit, astirit, 5 majt, çdo personi që i preket prana, jo vetëm Tiranë, por edhe në Shqipëri, të vi protestoj derisa ky tipi këtu tik. Faleminderit Zoti ju bekoft, ju jeni shqiptarët e lirë. I pari që e merr fjalën sonte është gazetari dhe aktivisti Aulon Kalaja.